Ata mund të filmojmë dhe ne vazhdojmë i kohës si shpunojmë. Në filmi... Bëj i rëspyetje. Ku e avuratën? Ku e hap? Apo pse? Pse avuratën? Që të shikoj se qëfar ka brëndër? Qëfar ngjyre dhurata? Dhurata ka ngjyrë jeshile. Dhurata? Tjetër, qëfar më pyetje mund të më bësh për këtë figurë? Si? Si e hapi djali dhurata? Fantastike! Ai e hapi vendosi gishtin tek Lucia, e tërhoqi dhe hapi dhuratën. Pazi. Hapi dhuratën, pastaj pazi çfarë kishte? Çfarë pa djali? Djali pa që të brenda kishte kafsh. Je fantastik! Bravo, shumë mirë. Bukur. Mirë. Ti mund të bësh një histori, ti raditur sekuenca dhe të thuash historinë në këtë sekuencë. Një ditë Raditi njërë mirë dhe pastaj fillove të fërë. Në fillim, mamaja këput mollë domate. Në fillim, mamaja së bashkë me... Në fillim, marim domate në mollët. Mollët në domate. Nga pema. Djali dhe vajza dhe mamaja lajnë mollë. Fantastike. Djali bën reqen me mollë. Shumë mirë. Si ndihet mami? Me mirë. Si ndihet? Me mirë. Ljetë. Lumtur. E lumtur. Disa kohë është djali frekuenton këtë qendër të autizmit të qytetit Gjirokastrës? Djali ka 6 vjet që frekuenton këtë qendër. Si u ka ardhur në fillim edhe ti? Djali në fillim nuk ka pasur fare fjalë, ka pasur shumë, domethënë mund të them që ka pasur shumë pak, 2-3 fjalë dhe është hartuar, ka qenë, ka pasur shumë vështirësi në të gjitha fushat dhe është hartuar një program mbi këtë vështirësi dhe është trajtuar me metodën ABA për të zhvilluar të gjitha vështirësitë e tij. Cilat janë rezultatet ndër vitet e djalit? Ka pasur një ngjyrë shumë të mirë. Kemi pasur një punë shumë të vështirë, nuk mund të them që ka qenë një punë e lehtë. Ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë me prindin, sepse është kryesori në gjithë këtë në hapat e tij, në zhvillimin e hapave të tij, prind, fëmijë, terapist, është ndër trekëndshat më të mirë të bashkëpunimit dhe mund të them që ka qenë shumë mirë bashkëpunimi dhe djali ka arritur sot që është në klasë të dytë. Dhe frekuenton shkollën dhe mund të them që ka akoma vështirësi, por ato më të shumtat ai ka kaluar. Si ndahen oraret midis shkollës dhe qendrës së autizmit? Fëmia bën 3 orë në shkollë dhe pastaj orën e 4 vjen në qendrën e autizmit dhe merr 45 minuta terapi. Dhe terapia është terapia ABA që neve jemi duke punuar me djalin. Ju hasni më shumë vështirësi tek fëmijët, të cilët prindri të reagojnë në momentet e para të tyre apo tek ata fëmijë të cilët prindri në fakt e kapin me vonesë autizmin tek ta? Nëse prindi e kap me vonesë autizmin, është shumë e vështirë për të ndërhyrë në vështirësitë e tij dhe për të rikuperuar të gjitha vështirësitë e tij. Nëse prindrit identifikojnë fëmijët me ato simptomat kryesore që ne tashmë i dim, nëse ai nuk thën kokën, apo nëse ai nuk tregon me gisht, apo kur aty flitet në emër të tij, ai nuk thën kokën nga zhurmëra, apo qan pa fund pa shkak, ose rri vetmuar në një cep apo luan vetëm me lodrat e tij dhe nuk ka kontakt me asnjë gjë tjetër, atëherë të gjithë prindrit duhet të shqetësohen për këto gjëra dhe duhet të shkojnë tek specialistët për të identifikuar problematikën dhe për të filluar me një ndërhyrje. Sepse ndërhyrja e hershme është është një sukses tek ta fëmijë dhe i nxjerr këta nga kjo vështirësi, nga këtë çrregullim. A vjerë ndryshimet sa fëmija në total në të qëndër autizmi që ju mërë një me ta? Në të qëndër janë 25 fëmijë që nuk janë vetëm me autizm, po janë me çrregullime të tjera. Përse i përket fëmijëve me autizm, kemi fëmijë të cilët janë edhe agresiv? Po, kemi fëmijë me sjellje. Kemi fëmijë me shumë sjellje që përdoren në normalisht programe specifike për sjelljen, për të minimizuar sjelljet e tyre agresive.
dhe vetë stimuluese. Cili është dhe përmbyllja apeli që ju keni për gjithë prindrit dhe kujdesin që duhet tregojnë me këta fëmijë? Apeli im është, nëse identifikoni që e thash dhe pak më parë, një problematik tek fëmijët, çfarë lloj shqetësimi që ata shikojnë te fëmijët, do t'ju thoja që të mos mbasin kohë, po të drejtohen në qendra të specializuara, në qendra që kanë, që mund të identifikojnë të gjithë vështirësitë e fëmijëve. Faleminderit.